Dita e verës në kryeqytet nuk ka qenë as pak e tillë për shkak të kushteve atmosferike, edhe pse meteorologët parashikuan një ditë të lagësh dhe me rreshje shiu, rreshjet që kanë nisur që mbrëmjen e së mërkurës kanë përmbytur disa zona të kryeqytetit. Kanë mjaftuar vetëm 24 orë moti pa qëndrueshëm dhe me rreshje shi në Tiranë, që lagja Don Boskos të marrë pamjen me të cilin qytetarët tashmë janë mësuar çdo stindimri në vitet e fundit, ku mbreti e rrugëve është ujë. Rreshjet e fundit të shiut kanë përmbytur rrugën kryesore të kësaj lagjeje në kryeqytet, duke paralizuar në këtë mënyrë qarkullimin në rrugë jo vetëm të njerëzve, por edhe të automjeteve. Mes kaosit të krijuar nga trafiku i rënduar, qytetarët e kanë patur të vështirë lëvizjen në këtë zonë, e cila përmbytet sa herë që moti është me shi të rrëmbyeshëm. Ndonëse përmbytja e kësaj lagjeje tashmë është kthyer në një fenomen të zakonshëm, Bashkia e Tiranës ende nuk ka marrë asnjë iniciativë për zgjidhjen e kësaj problematike. Ndërkohë, për disa orë me radhë në këtë segment rrugor, qarkullimi i automjeteve ishte i vështirë.